të bashkëpunimit të ndërsjellë me popullin amerikan dhe në nderim të figurave të shquara të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, organizojmë këtë ceremoni të vendosjes së bustit të zonjës Hillary Clinton në Sarandë. Është një përmbushje ideje së ardhur nga intelektual në zë, mijë të Sarandës dhe nismëtar të tjerë intelektual. Promovim i tij bëhet vigjilje të një dite të shënuar të mbar popullit amerikan dhe ne, miqtë të tij, katër korrikut, më lejoni që në emrin tuaj të shprehim sot urimet më të mira popullit amerikan festës kombëtare që si vjet shënon 240 vjetorin e shpalljes së deklaratës së pavarësisë të shpallur më katër korrik të vitit 1776. Guvernatorin e misionit diplomatik, doktor Shefki Hysa, të zbulojnë busin. Jam vërtet e lumtur që i gjithë rrugtimi ynë, që nga ideja fillestare deri te ky moment i zbulimit të bustit, mbriti sot në orën dhe minutën që zonjën Hillary Clinton ta kemi mes nesh si një vepër arti dhe ta bëjmë pjesë të përditshmërisë tonë si qytetar të Sarandës. Të gjithë duhet falenderojmë intelektualët në zë dhe miqtë të Sarandës, drejtuesit e misionit diplomatik paqe dhe prosperitet, duke nisur nga guvernatori doktor Shefki Hysa deri te Këshilli ynë bashkiak, e tek se cili këshiltar veçmas që i dhanë trajt vendimarje e në mënyrë të njëzënshme projektit ton. Të gjithë së bashku në këtë kuptim jemi autor të kësaj që sot është një tregim qytetarie dhe mirënjohje për shtetin Amerikan dhe diplomacinë Amerikane. E konsideroj veten të nderuar që më takoj të japë rrugides dhe nismës për të bërë bustin e Hillary Clinton pjesë të parqeve të gjelbër e të hapsirave publike të qytetit ton. Ka disa përgjigje për pyetjen pse Hillary Clinton në Sarandë me bust. Është ajo që ka bashkëpunuar dhe mbrojtur çështjen e komunitetit shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është ajo që ka inkurajuar pjesëmarrjen e grave shqiptare në manifestime në mbrojtje të kauzës shqiptare. Së bashku me bashkëshortin e saj, presidentin atëhershëm Bill Clinton, si familje presidenciale kanë qenë frymëzuesit e fitores mbarkombëtare shqiptare, dhe i në mbrojtjen e të drejtave demokratike të popullsisë shqiptare në Kosovë e për të mbëritur në shpalljen e pavarësisë së shtetit sot të Kosovës. Ishte Hillary Clinton në cilësinë e sekretares së shtetit për politikën e jashtme që ngriti në një nivel më të lartë si askush tjetër më parë popularitetin si mbrojtës e lirive të drejtave demokratike të popujve e në mënyrë të veçantë të grave, duke marrë pjesë edhe në forume ndërkombëtare ku kanë qenë të përfaqësuara edhe gratë shqiptare nga mbar treva tona dhe diaspora. Të gjithë bashkë kemi çmuar si historike fjalën e saj të mbajtur në kuvendin e Shqipërisë kur vizitoi vendin tonë në 2 nëntor të vitit 2012. Ne jemi të bindur se busti Hillary Clinton si figurë emblematike e politikës dhe e diplomacisë amerikane me kontribute të drejtë për drejta edhe për popullin shqiptar i bën nder Sarandës, qytetarëve dhe miqve të saj kudo në botë. Më lejoni të vlerësoj se ky gest bashkisë së Sarandës
i Këshillit Bashkiak dhe i misioni diplomatik Mission Peace and Prosperity është një kontribut që ne të gjithë japim në forcimin e miqësisë dhe bashkëpunimit të ndërsjellët. Ky bus në këtë hapësirë të qendrës së qytetit të Sarandës, nga më publiket që ne kemi, është një shprehje mirënjohjeje që ne i drejtojmë përmes zonjës Clinton, shtetit dhe popullit amerikan për sa ka bërë e bën për popullin dhe kombin shqiptar. Në mënyrë më të personalizuar, mirënjohja shkon për zonjën Clinton, e cila jep modelin e gruas në politik, në diplomaci dhe qeverisje, në shtetin më demokratik në botë. Ju faleminderit gjithëve. Ndihem më shumë krenar se kurdo herë tjetër në këtë ceremoni ka të bukur, sepse edhe unë jam një pjesë e krahinës së Sarandës dhe t'i kthesh me njohen një personalitetit të madhë si Hillary Clinton, të thotë t'i jesh mirë njohës për personalitetit kësaj nature që kanë ndihmuar çështjen shqiptare, do të thosh t'i jesh mirë njohës për Shtetet e Bashkuara të Amerikës që gjithmonë përkrahur në këto. Sot vëmendja e shtypit botëror është këtu në Sarandë. Sot më shumë se kur Saranda është pjesë e hartës turistike botërore, në saj të kësaj figure që merr sot qytetarinë e Sarandës, merr qytetarinë artistike të Sarandës dhe është pjesë e agjendave artistike të skulptorëve, të artistëve, jo vetëm shqiptar, të Ballkanit, por edhe të botës. Ndërim të veçantë për skulptorin Idris Banani, i cili realizoi këtë vepër kaq të bukur artistike. Sot populli i Sarandës tregoi se është një popull misionar. Si gjithë misionarët e paqes që punojnë kudo në botë, në vështirësi nga më të mëdhat, duke bërë sakrifica nga më të mëdhat për paqe dhe prosperitet. Sot midis nesh kemi edhe misionar të tjerë të misionit tonë diplomatik, të cilët kanë dhënë kontributet të mëdha në Ballkan dhe në botë për paqe dhe prosperitet. Në Disnesh ndodhet doktor Muhammed Malo, një nga banimësit më të mirë, një vetëm të Shqipërisë, por në Balkan e në gjerë. Kemi doktor Andim Shahini nga Kosova, i cili është një vetëm shefi biznesëve të Kosovës, por është një filantrop nga më të mirët në Balkan, që ndërmonë shtesat të nevoj, jep kontributën në fushën të veçanta, dhe është një urë lëse në disë komuniteteve në Shqipëri dhe në Kosovë. Kemi figurat të tjera që meritojnë respekt e ndërim. Por, dhe të thosha më shumë, ndërimin e madhë sot i përket popullit të Sarandës. I përket këti populli, sepse e theksoj edhe njëherë, ditit të kthej mirënjohen nga një personalitetit të madhë, si që është familja Clinton, Hillary Clinton. Sot qifti Clinton është për shqiptarët simboli i mirësisë ndërkombëtarëve për Shqipërinë, simboli i mirësisë amerikanëve për Shqipërinë, simboli i mbështetjes së ndërkombëtarëve për shqiptarët. Prandaj, edhe një herë falenderoj nga zemra që ju e bët pjesë të Sarandës të figurë kaq madhore të politikës botërore dhe të diplomacisë botërore. Ju faleminderit. Është kënaqësi që me gjithë të ftuarit që marrin pjesë në këtë aktivitet kaq të mrekullueshëm, një diçka e veçantë për qytetin e Sarandës, e cila shton vlerat e këtij qyteti të mrekullueshëm. Këtë moment të veçantë, një vlerësim të veçantë që patjetër ne ja japim mikut ton doktor Shefki Hysa, por e veçanta e kësaj që unë do që kam kënaqësinë ta prezantoj dhe ta përcjell, është çmimi i presidentit të Amerikës, zotit Barack Obama, për arritje në jetë në shenjë mirënjohje nga zyra e presidentit të Shteteve të Bashkuara, i jep misionit diplomatik për paqe dhe zhvillim me guvernator doktor Shefi Hyska për angazhimet dhe kontributet në ndërtimin e një kombi më të fort përmes vendosjes së paqes dhe shërbimit vullnetar. Kam kënaqësinë ta ftoj zotin Shefki dhe këtë çmim t'ja dorëzoj dhe t'i uroj suksese në këtë detyrë kaq të rëndësishme dhe kaq me vlerë që ai po ka marrë. Na tregu pak, do të thënë, na tregu pak. Ky çmim nuk është vetëm për mua dhe misionin, por edhe ju qytetarë të Sarandës.
Dhe po ju them se kemi disa letra falënderimi nga ambasada amerikane, nga Kongresi Amerikan, nga Departamenti I Shtetit, për mirënjohjen që u I kthyet zonjës Clinton. Dhe në veçanti, nga shumë personalitetet të Kombeve të Bashkuara, kemi një letër falënderimi për zonjën Florjana Koka, sekretare e Bashkisë Sarandës, si misionare paqe në këtë mision kaq të madh. Ju faleminderit edhe një herë. Thank you.